fëmijët. Çfarë dashurie? Me ato bisedat e këndshme të një bote krejt të re, një bote ku ti mendonë se përket gjithmonë, dhe kur ai moment vjen, je gati që ti lësh të shkojnë sepse ti e di që do jesh gjithmonë pranë tyre. Ashtu si që jemi edhe ne, me fillimin e këtij viti shkollor, Digicom sjell rrjetin më të mirë për studentët me paketat më të favorshme me deri në 30% ulje. Zgjidh paketën tënde të preferuar dhe apliko lehtësisht online në digicom.al. Digicom, the real fiber.